Tregime të moshme shqiptare. Balada dhe rapsodi popullore të ritreguara nga Mitrush Kuteli. Bie e hënës dhe e diellit. Ish një nën, kish një djalë, të vetëm e kish, e donte me përgjërat. Djali dilte për gjah, nëna e porositi, bir, gjithë maleve të gjuash, veç në mal të kuqedrës mos gjuaj. Se kuqedra është shumë e keqe, bir, të ha, të përpin. Atje kanë shkuar shumë trima e nuk janë kthyer prap. Djali nuk dëgjon nënën, po e dëgjon vashën e zemrës. Vasha i tha, trim, në më do mua në asnjë mal të mos gjuash, vetëm në mal të kuqedrës të gjuash. Trimi e donte shumë vashën e bukur e nuk ja shkelte kur fjalën. Pra u ngrit e shkoi të gjuaj në mal të kuqedrës. Sapo u ngjit atje lart, zuri të lëkundet dheu me gjithë gur e drur. Javo i doli përpara kuqedra e madhe me 7 krerë e 7 brirë, me sy si pishtar të ndezur, me gojë sa një shpellë me flatra në kurris si kratë e lakuriçit të natës, por shumë të mëdha. Nxirrte ty me flak të verdh nga goja. Kjo flak diqte përvlonte barin, lulet, shkurret. Përpoqi 3 herë bishtin dhe u bë tërmet i madh. Djali nuk u tremb, vuri shigjetën në hark. Shigjeta u nis, fërshëlleu, por nuk i bëri asgjë kuqedrës. I ra me shtizë, po as shtiza nuk i bëri gjë. Mori shpatën, por kuqedra lëshoi një grahm të fortë sa djali t'i ra shpata nga dora. Kështu, trimi mbeti përballë kuqedrës pa shigjeta, pa shtizë, pa shpatë. Kuqedra qeshje me të 7 gojët, ju afrua, e përcëlloi me flak, e i tha, tani unë do të ha, o djalë, se ti e shkele malin tim. Nuk e dëgjuar ti se ai që shkel këtë mal nuk mbetet i gjallë? Këtu kanë ardhur shumë trima të tjerë përpara teje e të gjithë i kam ngrënë. Edhe ty do të ha, po u gati. Moj kuqedër, stër kuqedër, unë e shoh se ti do të më hash, me të vërtet që nge shumë e fortë. Të lutem vetëm një gjë, më lër të shkoj gjerë në shtëpi që t'i kërkoj nënës urhatën e vdekjes. Pastaj do të kthehem këtu që të më hash. Çdo të më japësh ti mua që të lë të shkosh? Do të jap besën time. Mirë, në ma besën e shko. Djali dha besën kuqedrës, zbriti malin, shkoi drejt në shtëpi e i tha nënës. Zonja nën, mua më zuri kuqedra në malin e saj tek po gjuaja, e tani do të më haj. Unë i dhash besën se do të kthehem e ajo më lëshoi. Tani fal më uratën e vdekjes se do të shkoj të më haj. Nëna lëshoi kujen. Ciao, bubutiu. Bir, o bir, ç'tu desh ty të shkoj në mal të kuqedrës? Pse s'më dëgjove mua? Mos shko. Jo nën, do të shkoj, se i kam dhënë besën kuqedrës. Trimi buzëqeshi hidhur e u përgjunj që nëna t'i jepte uratën. Ai i puthi dorën, ajo i fali uratën, u vesh me të zeza, u mbyll në shtëpi. Djali shkoi tek vasha e zemrës e i tha, të falem, moje bukura ime, kam ardhur të lë lamtomirën se unë do të shkoj e nuk do të kthehem më. Do të më haj kuqedra se më zuri tek gjuaja në malin e saj. Shigjeta nuk i bëri gjë, shtiza nuk e preku, shpata më ra nga dora kur u mata ta qelloj. I dhash besën se do të kthehem prap të më haj. Pra, mbeç gëzuar, moje bukur. Vasha vuri buzën në gaz. Të vjen keq se do të haj kuqedra? Jo, moje bukur. Ti më ke falur kaq nga zëllim me bukurin tënde e me buzëqeshjen tënde, sa shkoj në vdekje pa ndonjë pendes. Qofshe lumtur e rri me shëndet, se dua të arri shpejt se më pret kuqedra. Prit djalë, se do të vi edhe unë në mal me ty. Djali u vrejt. Moseja moje bukura ime, se atje tunden gurët, trurët,
Kuçedra shumë e keqe, të përvolon, të ha, të përpin. Unë nuk vi, po të rish edhe ti me mua për nga herë. Nuk mund, moj vash, i kam dhënë besën kuçedrës e nuk e shkel dot, më mirë vdekur se sa besë shkelur. E bukura qeshe i tha, do të vi me ty. Vasha i hypi kalit të bardh, trimi i hypi një kalit të zi, e i amuar për pjetë malit të kuçedrës. Vasha dukej si e veshur me dritë, djali e shikonte e drithërohej. Thoshte me vete, qysh ta haj këtë bukuri kuçedra? Asi kur të kisha 3 jetë, do t'ja falja të 3 kuçedrës që ta linte Vashën të kthej në shtëpi dhe të ronte e lumtur. E bukura vuri re sa ai diç bluante në mendje dhe e pyeti, ç'mendon ti o trim? Ai tha ç'mendonte. Të kisha pasur moj e bukur 3 jetë, do t'ja falja të 3 kuçedrës që ti të shpëtoje e të ktheheshe përsëri në shtëpi e të roje e lumtur. Ajo e vëzhgoi tërgaz, edhe pa ty, qofte edhe pa mua. Kaq shumë më do? Shumë. Ndërkaq bubulloi tërmali, u tundën gurët e drurët, doli kuçedra me 7 krerë e ja mori këngës. Lumja unë e lumja, kisha 1, mu bënë 2, po më vjen një vashë e njom, do ta ha, do ta përpi. Vasha e bardh qeshje ja ktheu. Mirë ti e mira moj kuçedër, kishe 1 e s'ke asnjë, dhe ti vetë do të hysh në fund të dheut se ky mal është i njerëzve e do t'jeti i njerëzve. Vasha e trimi ju afruan kuçedrës. Ajo zuri të mprej dhëmbët e të lëshoj zjarr nga goja, po me një të shikuar, Vasha e mbërtheu në vend. Kuçedra u tremb, u mundua të sprapset. Cila jeti, moj Vashë e bardh që më kall të ngjethurat në shtat? Ç'është kjo dritë që të furfurin në fytyr? Ç'është ky zjarr që po më djeg kështu? Jam bija e hënës dhe e diellit, jam pika e qejve që bie kudo, në male e fusha, mbi kryet e të ligjve, për të mirën e të mirëve, për shpëtimin e njerëzve. Çe keti këtë trim, moj Vashë e bardh? E kam shoqin e jetëve. Vash mbi vashëzat e dheut, i tha kuçedra, ktheu e gëzuar. Trashëgofsh të rit tënd me trimin e zgjedhur, pas ki qenë të dy të besës e më mundët. Po ti, moj kuçedër e stërkuçedër, ç'do të bësh tani? E pyeti e bija e hënës dhe e diellit që mbante në dorë një shigjet drite, pikën e qiellit. Me që ti më munde, unë s'ka më vend në këtë botë, do të hyj në fund të dheut e nuk do të dal më kurrë. Dhe kuçedra u zhduk e nuk doli më. Ndofta u dogj e u bëhi, ndofta u fut në fund të dheut. Ata të dy, Vasha e bardh dhe trimi i besës, rruan e trashëguan jetë pas jete. Edhe në mal të kuçedrës, gjahtarët zun të vend për gjah si në gjithë malet e tjera. Atje zun të kumbojnë këmbor koperash dhe sëpata druvarësh, sepse jeta e mundi vdekjen.